صمتا أصيخي واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن يموت بياني، شعري يراودني لأقذف جمرة مما حوى صدري من النيران. ما عاد يحويني سكوتي. Kishim pas dëshirë si organizator që të fillojmë me leximin e disa ajeteve nga Kurani Fisnik, nga fjalët e Allahut subhanahu wa taala, dhe për këtë do të kishim kërkuar nga Hoxha Ismail Efendi Aslani që të na nderojë me këtë lexim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا للحياة والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. لازم نسيني دندوس نسيتكوش dinë dhe në flirë dhe me thonë lirisht në ose kënëse ka mundësi në ngushtu pasi të vjera ka njerës, nëse ka mundësi dhe me thonë me u futë mërinë edhe pasi kina pak probleme me zanën, me zërinin, ashtu si që se dhe ajo të jetë momi. Unë kisha dash dhe me thonë me njëherë tja apë në fjale në Hoxhës Ali Efendi Shabanit, mualim në gjamin e Jaja Pasha në Shkup, që në tregoje dhe me thonë gjithë neve së bashku ajo që ka aj ka pregadit prej diturisë të ti të madhe për të në tregu neve sonte për jetën dhe personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, disa aspekte nga ato që ka krejt mundën mu thonë për këtë njerin më të madh të historisë e njerëzimit, për pejgamberin e fundit dhe për atë që ka qenë mëshirë për gjithë botrën. Elhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kema yaliku li jalalihi wa azimi sultani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulik Muhammad ibn Abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ulazer të nderuar besimtar, falënderimet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe salavatet dhe përshëndetjet tona të përzemërta janë për të dërguarin Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që Allahu e dërgoi mëshirë për botrat, po ashtu për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik sahabët, të për gjithë ata të cilët kanë pasuar rrugën e këtij pejgamberi, edhe kështu deri në ditën e gjykimit. Unë në këtë tubim me të vërtet ndihem shumë me ndjenja jashtëzakonisht të mëdha që të tubohemi në kësifar tubimin dhe të cilët Allah subhanahu wa ta'ala është razi.
Allah subhanahu wa ta'ala krenohet para melekve në të bim ku madhërohet Allah subhanahu wa ta'ala, në të bim ku përmendet më i zgjedhuri njeriu që e zgjedhi Allah subhanahu wa ta'ala në mesin e gjithë njerëzimit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtet të gëzon rasti kur kështu besimtarët të bohen dhe shihen ftyrat e tyre të ndriçuara, pasi janë ata besimtar që kanë marrë atë dritë, atë ndriçim me takimin që bëjnë në namazet që falin ata në xhamit, në vendet më të dashura të Allahut subhanahu wa taala. Këtë njeri që Allahu subhanahu wa taala e ka zgjedhur në gjithë njerëzimin, në mesin e gjithë muslimanëve, në mesin e gjithë pejgamberëve, por edhe në mesin e ulul azm, njeri me influencë më të madhe, njeri me karakter madhështor, njeri që Allahu subhanahu wa taala e vullosi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi këtë pejgamber. Allahu subhanahu wa taala kur e dërgoi këtë pejgamber, karakterin e tij madhështor, moralin e tij madhështor e tregoi në ajetin wa innaka la'ala khuluqin azim. Po ashtu tregoi edhe kodin e dërgimit të këtij pejgamberit kur tha wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. E si mos të jetë kështu? Si mos të jetë kështu kur Allahu subhanahu wa taala e ngriti në një piedestal shumë të madh, se ishte edhe zotriu i gjithë njerëzimit dhe zotriu i gjithë pejgamberëve. Edhe ato shenja të mëshirës të këtij pejgamberi u pan edhe para lindjes të këtij pejgamberi, u pan edhe para pejgamberisë të këtij pejgamberi, edhe më të madhat ato kur i erdh shpallja, kur i erdh mesazhi prej Allahut subhanahu wa taala. Ai që në lindje, nëna e tij në ëndër pa një dritë që ndriçoi kështjellat e Shamit. U fik drita të mëxhusët që adhuronin zjarrin. Dhe po ashtu ndodhi ajo ndodhia kur deshti Ebreha ta rënon qafën, Allahu subhanahu wa taala çoi një ushtri prej tij dhe e shkatroi atë ushtri. Edhe është e njohur në historinë e këtij pejgamberi se ky ka lindur në vitin e elefanteve. Edhe pse ne e cekim në përtubime kur flasim për këtë pejgamber madhështor, e cekim muajin Rabiul Awal, të cilin jemi tani ne këtu në këtë muaj. Mirë po, datat që ceken nuk janë të gjithë ulemat të një zërit, por ekzistojnë data të ndryshme. Megjithatë dihet se muaj Rabiul Awal ka qenë muaj kur ka lindur ky pejgamber, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi këtë. Pastaj ky, pasi kaloi fëmirin, rritet dhe bëhet burr, shihen, siç thash, shenjat e mëshirës, reflektohet mëshira prej këtij pejgamberi edhe para se t'i vjen shpallja. E dini rastin shumë mirë kur është rënuar qabja për një vërshimi dhe janë mbledhur me kasit për të rindërtuar qabën, ka ardhë rasti që të rivendohet guri i zi në vendin e vetë. E dini vëllezër besimtar se fiset prezente në atë kohë kanë dashtë edhe që të vjen rasti deri sa të zhvillojnë luftë mes tyre, deri sa e kanë lënë gjykimin që njeriu i parë që hin aty të gjikon për këtë rast edhe të shuan kët vrull. Atëherë shka ndodhi vëllezër të nderuar? I pari që erdh i zgjedhuri prej Allahut subhanahu wa taala, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ja treguan rastin. Edhe pastaj u tha, e shtroi xhubën e tij, pelerinën e tij, edhe vendoi gurin e zi me duart e tij dhe tha secili fis le të merr nga një skaj. E pastaj i afruan pran qabës e muar me diduar të bekuara të tij dhe vendoi në vendin ku ishte qenë guri i zi dhe të gjithë than radhina dhe jemi të kënaqur, jemi në pajtim me këtë gjykim. Rasti gjykimi i këtij pejgamberi në këtë rast ishte shenjë mëshirës,
i shpëtojnë nga një turbullir dhe i shpëtojnë nga një gjest që donin të ta bënin ata në atë rast se kush ta vendon gurin. Mirë po ja kjo gjikim i këti njeriu të madhë e shpëtoj këtë bashkësi që mos të hasin në ndonjë bela. Mirë po, kur i afru 40-shit, ky pejgamber filloi të braktis këtë shoqëri pak nga pak, se ishte një shoqëri e degeneruar. Asnjëherë nuk ka qenë i kënaqur me atë bashkësi ku jetonte. Se aty shumë të gjëra, shumë të vese të këqija i kishin ajo shoqëri. Filloi të izolohet pak nga që shoqëri dhe të hinë të shpella, të një shpellë në një erësir, dhe kur paprit mas një nat, i vjen shpallja prej Allahut subhanahu teala në përmjet melekut Gjibril. Ky pejgamber që deri atëherë ishte ummi, analfabet, prej ati qastit del diçka tjetër. Del me mësim prej Allahut subhanahu teala. Aty ishte edhe hapi i parë, piknisja e parë e një renesanse, e një jetë të re, të cilët jo vetë musliman dhe takzojnë, po dhe të kënë dobi, dhe të kënë fajde gjithë njerëzimi, gjithë bota, të cilën më vonë e kanë dëshmu të gjithë. E si mos të jetë kështu vëllezër të nderuar, kur ai pasi doli prej në erësirën që veqohej, ai ndriçoj një dritë shumë të madhe. Si mos jetë kështu kur ai filloj të thret njerëzit prej një erësire në dritë, e t'i nxjerr prej xhehenemit në xhennet, e t'i nxjerr prej një anarkie në një jetë të rregullt, t'i nxjerr prej dalaletit, devijimit në udhëzim. Të gjithë këtë iniciativë e ka patur përsipër pejgamberi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhëruar thot në lidhje me këtë pejgamber: Ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O i dërguari im, o pejgamberi, na të kemi dërguar ti dëshmues, wa mubashiran, do të thonë përgëzues, wa nadhira, qortues, wa da'yan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira. Të kemi dërguar edhe thirrës, ti therrasish njerëzit, por nuk ishte vetëm për një bashkësi, vetëm për një rajon, po ishte për gjithë njerëzimin, për gjithë mbar botën, se dallimin e tregoi që kishte me pejgamberët e tjerë. Thot kana kullu nabiyyin yursalu ila an-nasi khasatan wa ursiltu ila an-nasi amatan. Çdo pejgamber që ishte para meje është dërguar special për një bashkësi. Unë jam dërguar te njerëzit të gjithë. Tha, e ka pranuar këtë pejgamber kush e ka pranuar dhe nuk i ka besuar kush nuk i ka besuar. Pra ne si besimtar e gëzojmë këtë të mirë, këtë krenari që të jemi nga umeti këti pejgamberi. Të gjindemi në kësaj bashkësia ku përmendet këtë pejgamberi dhe i tregohet për historinë këti pejgamberi. Pastaj në vazhdim të ajetit ku shihet, në thonë, mëshira e këti pejgamberi: Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Dhe përgëzoj besimtarët të gjithë. Përgëzoj besimtarët se ata prej Allahut kanë një dhunti shumë të madhe. E këto dhunti që i kemi me ardhen e të dërguar të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, nëse ndalemi dhe pyetemi. Ki pejgamber në jetën e tij derisa i erdhi vahji, nuk mësoi askund. As në një herë që kishte recituar poezi, që ishte e njohër në shoqëri atëherë. Nuk ishte vijuar mësime në një shkollë. Kështu në kësifar cilësie, Allah subhanu o tala e ka zgjedhur në mesin e gjithë njerëzimit, në mesin e gjithë që ka kryu Allah subhanu o tala dhe ta bën pengamber dhe vurë të pengamberis dhe njerijun me karakter më të madhë dhe më të zgjedhur prej anës ti. Pse pengamber? Pse ummi? Pse analfabet? Allah subhanu o tala ka lën një fjalë të ne që shpesh e përdorim gjdo ditë kur themi la ilaha illallah, e cila është e përbërë për dy pjesëve, mohim dhe pohim. Pra besimtari që jetë besimtar, të pohon besimin Allahut, duhet të jetë i pastër për gjithë besimeve të kota, për gjithë rimave, për gjithë
fej dhe tjera edhe të pohon në vetëm një fej që është e përqendruar në besimin në Allah subhanahu wa taala. Mirë po, edhe këtë pejgamber të fundit kur e ka dërguar që mos të ketë asnjë farë ndikimi të jashtëm të ki. Dhe kur t'ia çon vahin të jetë pastër për këtë, mos të ketë ngacmime për jashtë, i pastër që ta pranon misionin e Allah subhanahu wa taala dhe pastër t'u akumton njerëzimit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mor këtë mision, e mor këtë ngarkesë të madhe dhe e dha mundin maksimal për ta kumtuar këtë fe muslimanëve në veçanti dhe krejt njerëzimit në përgjithësi. Thot Allah subhanahu wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Pra ju ka ardhur ky pejgamber prej juve, prej mesit juve. Edhe shumë i vjen mund ati kur ju shese ju mundoheni. A i ndihet keq kur ju shese se sahabët i ka pa në mundime shumë të mëdha që kanë vuajt për të mbrojt këtë fe. Ashtu si që ka zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe lakmon nda jush, thëtë u e bilë mu'minin e raufur rahim, edhe ndaj besimtarve është shumë i ndihshëm edhe shumë është i mëshirshëm. Se kështu Allahu të tillë e ka dërguar, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dhe nuk të kemi dërguar ti përposse mëshirë për gotrat. Nga shembujt nga jeta e këtij pejgamberi, me të vërtetë qartë shihet se çfarë mëshire ki ka pas pa marrë parasysh, domethënë, në gjithë njerëzimin, në besimtarët edhe më tepër, po edhe në përgjithësinë gjithë njerëzimin. Shikoni në atë periudhën Mekase, kur Mekasit e kishin në dorë të gjithë fuqinë e tyre dhe ushtronin një tirani ndaj besimtarve, në atë shoqëri vjen një tregtar që tregtonte me deve dhe në Mekë takohet me Ebu Xehlin. Mirë po, bjen në tregti me këtë dhe Ebu Xehli, që dihet se çfarë karakteri të keq ka pas, dhe në natyrën e tij ka pas vetëm që të bën keq, ja merr devet, por nuk ja jep hakun atij. Ky njeriu fillon të bërtet me Zotin e lartë në Mekë, në rrugët e Mekës, thot kush do të më ndihmon të marr hakun për këtij njeriu. Mirë po, Mekasit asnjëri nuk donte të përzihej në këtë që ka lidhje Ebu Xehli. E dini se ai është, kur gjendet në zang, nuk sillet drejt. Atëherë njani prej aty mesit e merë këtë dhe i bën me gisht, thot shikone atë në murë të qabës që është, shkote aj se aj do të këthen hakun që ke prej Ebu Xehlit. Kush ishte aj? Aj ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që freskohej në hijen e qabës. I afrohet aj dhe hiç pa e njohur, as që njifte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë njeri, as që njeri e njifte pejgamberin, as që e dinte se është pejgamber. I thot kështu, thot kam rënë një tregti me Ebu Xehlin dhe më ka bë padrejtësi. A mundesh që të më kthesh hakun? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa pritmas i tha, ngritu dhe eja me mua. Ki burr në mesin e gjithëve atyre që asnjëri zguzonte ta thoshte kët, ta merr kët iniciativë. Kush do ta merr përpost i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Dhe shkuan dhe u gjindën para derës e Ebu Xehlit. E trokiti dhe me forcë, kur pa pritmas doli Ebu Xehli. Kishin ardhur disa të shikonin se çka do të ndodhe. Duan Ebu Xehli dhe e panë fytyrën të zbehur. Ishte ndryshuar ngjyra e fytyrës. Biseduan me të diçka dhe pa pritmas, më thonë, përsëri del Ebu Xehli dhe e shohin se si po ja numëron parët atij personit, atij tregtarit. Dhe shkuan. Ata kureshtarë që ishin me këtë rast e pyetën Ebu Xehlin, ja Ebu Xehl, çka ndodhi? Të pam se diçka ishte trishtuar. Tha vallahi, tha, kur erdha ndëgjova trokiqjen e derës, sikur të më dridhet të gjithë shtëpia. Edhe më kaploi një frikë. Kur dola, kishte qenë Muhamedi me atë njeriu që bëra tregti. Dhe më tha, jepja hakun këtij. Mirë po, kur pa ashtë të kishë pas në krahëron, në kokë,
një deve. Po mos të kisha pranuar, thot ja, këthej hakun ati, do të më hante ajo devja. S'kisha thot zgjedhje tjetër për poste që jap hakun ati. Edhe pas këti rasti, ai tregtari me rrugën e vet dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kthehet në punën e tij. Shikoni kë pejgamber me sabër jashtëzakonisht të madh. Në rastin kur banorët e Taifit e ftuan edhe i thanë kisa ata të t'ja pranojnë këtë thirrje që po thirr ai, kur arritin në Taif, fjalët ndryshuan. Filluan të dallen, t'i thënë fjalë fyese. Që nuk i takon asnjërit ti thot ashtu as i fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë në përcjellje në dalet të Taifit filluan edhe me gur, ta godasin me gur derisa e përgjakën. Duke u larguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej kësaj situate jo të mirë, afrohet në një hije dhe strehohet aty për të pushuar gjakun, nuk ishte tharë akoma. Vjen Meleku Gjibril dhe e përshëndet dhe thot, oj dërguar Allahut, me meje ka ardhë, me mua është edhe Meleku i kodrave, pra ka melek të posaçëm për kodrat, edhe të përshëndet me selam dhe të thot, oj dërguar Allahut, na shumë mirë të kemi e pamë se çka ndodhi, çka të bërën këta ty, ti vetëm urdhra se këta dy kodrat ne ua përmbysin atyre dhe i shkatrojmë të gjithë. Këtë pejgamber që ne thamë se Allah subhanahu wa taala e ka dërguar mëshirë për botrat, a thuan i vallë ta merr këtë qëndrim? A thuan i vallë ta pranon këtë supozim? A ti pa prit mas Allah subhanahu wa taala që këtë pejgamber e edukonte, e ka litë në këto situatet e vështira, ja paraftyroj një pejgamber që kishte qenë para këtij. Populli vet ngjashëm i kishin bërë këtij. Edhe i shkonte e kishin godit me gurë në balë dhe i shkonte gjakim në përfaqe. Pejgamberi po shikonte ky pejgamber, po paraftirohet. Edhe ai në këtë çast ai pejgamber para Muhamedit sallallahu alejhi wasallam thoshte: "Allahumma kfirli qaumi fa innahum la ya'lamun." O Zotim, falja këtij populli tim se këto nuk e din. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, duke qenë i dërguar mëshirë për botrat, duke pa këtë paraftirim që ja paraftiroi Allah subhanahu wa taala, a thua vallë, çka të thot, çfarë qëndrimi do të merr përpas se tua mohon atë supozim Gjibrili dhe ati melekut kodrave dhe të thot, jo se dhe kjo do të ishte edhe një farë genocidi. Do të ishte një farë genocidi, shkatrim total. Thot, jo se shpresoj se nga kurizi këtyre dhe dalin gjenerata dhe të adhurojnë Allahun dhe nuk do të i bëjnë shok ati. Edhe më dërtet, kjo lutje e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është pranuar dhe prej ati vendi kanë dalë burra shumë të mirë, adhurojnë Allahun dhe nuk i bëjnë ati shok. Një rast, shumë rast i çuditshëm me Thumame ibn Athalin, i cili ka qenë pris i një vendit, i një fisit të madh. Në një patrullim besimtarët e robërojnë këtë dhe e marrin dhe e sjellin te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. E marrin dhe e lidhin në shtyllën e xhamis. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i afrohet dhe e pyet: "Ja Thumame, a ke vendosur diçka? Si e ndin veten?" Ai thot: "Unë thot kam pari të madhe. Nëse më mbyt, do të hapish front, do të bohesh më han me gjak. Nëse sillesh ndaj me e mirë, unë do ta kthej me të mirë. E nëse dëshiron ushqim e gjëra tjera, do të vinë nga ana ime, se ki ishte furnizues i Mekasve me ushqim. E furnizonte Mekën. Kishin pasuri. Mirë, po pejgamberi sallallahu alejhi wasallam asnjëra prej këtyre tre gjërave nuk i interesonte. Ati interesonte udhëzimi i njerëzve në këtë fe. E liroj. Shkoj. Fali namazin, përsërit ditën tjetër, përsërit njëtat pyetje, ajt njëtat përgjigje. Ditën e tretë, njëtat pyetje, njëtat përgjigje. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha: "Lirone këtë, lirone Thumamën. Jepni ushqim sa i nevojitet dhe lirone të shkon." Ky Thumame shkoi dhe nuk e lën dërgjegja e këtij që mos të kthehet edhe të pranon Islamin. A thuni pse vallë? Sjellja shembullore e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam
mëshira që ka ndaj njerëzve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Patjetër të ngulitet në zemrën me atë që kontakton. Nuk e lën dërgjëja po mos të kthehet edhe të ulet pranë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe të dëshmon të thotë eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anna muhammeden rasulullah. Me gjithë këtë tha dhe du të bëj umrën. A thua vallë, pse muar këtë qëndrim thumamja? Thumamja ka mund të pranon i lidhur islamin. Mirë për në këtë mënirë është ma efikase. Ajë tre ditë kishte pa shumë mirë, kishte për cilë besimtartë. Kishte për cilë shumë mirë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Nuk e sjellshin që ta mbajnë në kraharor, sikur që i mbajnin mbretërit. Nuk vishej të dallohej prej tjerëve. Vinte edhe pyste asë që e kanë gridhë besimtarët këtë të përgosërin. E kanë ushqyër me të njëtë ushqim që janë ushqyër. Të gjitha këto gjërat këtë thumamja i ka pa. Edhe qka me gjithë këtë kanë dëgjuar 5 herë në ditë e zanën. I mësoj, shumë gjëra mësoj. Edhe erë të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam deklaroi shahadetin. U deklarua se dhe të pranon këtë fe edhe të bën umren. Kur shkoj me bo umren, e panë besimtarët me ihram, ata mushrikët e Mekës me ihrame. Tha, ky tha, qenë ka bërë sabi. Ata, kur ndronin dikush fejën e mushrikëve, i thonin se është bërë sabi, një fejë që ka egzistuar atëherë. Ky thot, nuk jam bërë sabi, po jam bërë musliman në fejën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë filluan të talen. Ky u nevrikos dhe i tha, nuk do t'ja arrin asa një kokër gruri të ju, pa dhanë leja qaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Çka ndodhi vëllazër? Erdh koha për të ardhur ushqimi në Mekë, nuk vinte. Kishte bër embargo thumame. Tanë është në palën e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Mirpo, erdhën, çuan delegacion me kasit. Erdhën te pejgamberi, të cilën e kishin torturuar plot 13 vite në Mekë. E filluan të renditin do fjalë që i kishte thënë atëherë. Ti urdhëron të mirë, ti mëshiron njerëzit. Ti çdo herë ke fol fjalë të mira, fjalë të buta, tash pidin shumë mirë këtë fjalë, pidin shumë mirë këtë qëndrime, pe njohin mirë shumë këtë pejgamber. Edhe fëmijët po qajnë, kanë bërë pa ushqim. Urdhëroi thumamën të lëshon ushqimin. Po ky pejgamber, a thuni çfarë qëndrimi do të merr përsëri? Nuk do të merr qëndrim tjetër, por pse? Qëndrim të mëshirës, ashtu me çasi misioni me që ka dërguar Allahu Azza wa Jall. Dhe tha thumamës, thumame, liroje çoje ushqimin në Mekë. Kështu pra është ngon qëndrimi një pejgamberi që Allahu subhanahu wa taala e çoi mëshirë për botrat. Ky pejgamber është dalluar në për gjithë sferat e jetës. Ka qenë i pari në për gjithë sferat e jetës. Ky edhe në luftë ka qenë i pari. Mirë po edhe në luftë kur ka dalë ka pas qëndrim ashtu siç është razi Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka dalë nga suazat e kësaj feje madhështore fejës islame. Thot Aliu radiallahu anhu, kur ishte më ashpër, mshehevim pas pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Qëndron të i pari. Mirë po, edhe ki pejgamber ka pas shpat në dorë, ka pas në buroj, edhe ka luftuar. Mirë po, mbiqen e ka pas në mënyre specifike. Edhe mbiqe ka qenë në atë kornizën e mëshirës. Është rasti konkret me Ubej ibn Khalefin. Ki Ubej ibn Khalefi kur ka qenë në Mekë e ka ushqyer në kal dhe ka kaleru me atë kalin dhe çdo herë i ka thonë këtij Muhamedi sallallahu alejhi wasallam do të mbis duke kaleruar në këtë kal. Një ditë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam një ditë vendosi që t'ia kthen këtë fjalë atij. Dhe i tha, jo, tha vëllaj, tha, unë dhe të mbis duke kalaruar ti në këtë kalë. Preja ditë heshti Ubej ibn Khalefi. Nuk e tha më këtë fjalë ma. Edhe erdhë koha në Uhud, pasi pushoj lufta, ja po kaleron të Ubej ibn Khalefi dhe thash, ku është Muhamedi? U ngritën sahabët, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thënë, lironet, kjo është imi. Edhe murë një shtizë, dhe e qiti në drejtim të Ubej ibn Khalefit dhe goditi në qafë dhe vetëm e ka grith. Ki filloj prej ati qastit më kam bytë Muhamedi. Kur e pa në shok të vetë i thanë, s'pas ka asgjë, vetëm grith, asgjak s'po del.
Jo, tha më kam bit, Muhamedi më kam bit dhe nuk po ndalet, nuk po pushon duke e thamë këtë fjalë. Edhe ato habitën, çka po ndodh, nuk ke ndonjë plagë të madhe që është vdekjeprurse. Jo, tha, ai më ka thonë që ishte në Mekë se do të mbyt. Edhe po të kishte pështyrë, nuk mund të të mbyste. Mbytjen e bëri këtij Ubej ibn Khalefit vetëm me një grithje. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk të kemi dërguar për pas të mëshirë për botrat. Me të vërtet, edhe mbyqen që e bërin në këtë mënyrë, ishte vetëm me antë një të gjithme. Ky pejgamber, pra Allah subhanahu wa ta'ala, e ka zbukuruar moralin e ti, me të vërtet, me moral madhështor, me karakter shumë të lartë, në thamë para lindjes, pas lindjes janë pa shenjat, edhe në pejgamberin e ti edhe më shumë. Velid ibn Mughira, shumë e dini rastin me Velid ibn Mughira, ka qenë në parin e mushrikve Mekas, edhe ka qenë shumë i ditur. A di çka ju ka thonë Mekasve? Se ato pasi erdhi pejgamberia e akuzonin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Para se të vjen i thoshin Sadikul Emin, ja jepshin të gjithë pasurinë të jetë në të ajtët të rinë. Mirë po erdhi pejgamberia i thoshin, "Ki është sehirbaz, ki është magjistar, ki është Renasake, e shumë do emra edhe etiketime që nuk i takojnë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A e dini se çka ju tha ki? Tha, ne i kishte ki njeri 25 vjet, na ja jepnim pasurien në siguri të ki. Tani i ka bo 40 vjet, ti thojmë është hajnë, shiko kur është gjikon njeri ju drejt. Pa marë parasysh, gjikimi i drejt, dhe më thonë, kështu është. Po e ti thot në lidhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot leu kunte min shejin siva besheri, kunte lmëdhije lejlet el bedri, po të ishe diçka tjetër për pos njeriut, do të ishe drita kur ndryqon kur është hana 14. Për këtë pejgamber kanë folur edhe jo vetëm prej besimtarve dit, Allah subhanahu wa taala vet aje kanë grit këtë pejgamber duke i dhënë epitete të ndryshme, rasul, nebi. Mirë po, edhe besimtarët e kanë deruar me nderim ashtu si që ka takuar këti pengamberi. Mirë po, shohim edhe të djetarë në mbarë botën kanë folë fjalë shumë të mëdha për këtë pengamber. Edhe djetari me dëvërtet, është ajë djetari cilë e thotë dëvërtetën kër i shetë faktet. Thotë Lamartini është i njohër për që ka shkruar shkrimen në lidhje me islamin, në lidhje me pengamberin sallallahu alaihi wasallam, në librin e tij Historia e Turqisë, në vëllimin e dytë. Pra shkrimi prej vitit 1854, thot, në lidhje me të gjitha standardet me të cilat madhështia njerëzore mund të matet, më duhet të pyes, a ka ndonjë njeri më madhështor saj? Pra përgjigja dihet, nuk ka dikush që krahasohet me këtë pejgamber. Për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kanë folë edhe Mahatma Gandhi, edhe shumë djetarë tjerë që janë njohër në botë. Dhe Mahatma Gandhi bile ka thanë, nuk ishte ajo shpata që pushtoj ki pejgamber mbar njerëzimin, po ishte morali i tij madhështor, ishte karakteri i tij madhështor, ishte devocioni që pat ndaj Zotit të tij Allahut subhanahu wa taala. Edhe Michael Hart, i cili e ka bë një libër ku i evidenton njerëzit më të mençur dhe më me influencë në botë, njeriu në parë që cek në këtë libër është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Me gjithë këto, unë du të bëj një vërejtje në fund, duhet të ceki se në mesin e djetarve, apo shkrimtarve shqiptar, e kemi edhe Fan Stilian Nolin, edhe ajë në libën e ti Vepra, që përmban 5 vëllime, shkruan, jo sikur këto që cekëm pak më parë, po shkruan për fejnë islame, edhe pikërisht për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, gjëra shpifje, edhe du të bëj vërejtje që besimtartë, kur të hasin në këtë, mos të thithin diçka prej thënjeve të këti shkrimtari të dështuar në këtë aspekt. Pra me gjithë këtë, në lusë me Allah subhanahu wa ta'ala, që neve të në bën besimtar të sinqertë, që të dëshirojmë
që ne të kishmi takuar të kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të ishmi sikur Enes ibn Malik, të kishmi shërbyer këtij pejgamberi, të kishmi qenë si Ali ibn Abi Talib, i cili e zaventsoi pejgamberin kur bëri hijret, të kishmi qenë si në vendin e Ebu Bekrit, i cili hyri në shpellë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu si gjithë sahabët ridvanullahi alaihim ajmain. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ju falënderit. Vazhdojmë pra me tribunën për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e mëshirës. Tash inshallah do ta kenë rastin të dëgjojmë disa fjalë nga hoxha Bekir Efendi Halimi, kurse pas kësaj domethënë do ketë pyetje dhe përgjigjen temën, po edhe nëse nuk janë lidhje me temën, sa do kemi kohë në disponim, hoxhallar do mundohen të përgjigjen atyre pyetjeve. A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروا رضلزر بسمتار تندروا رموترا الله جل شانه افرندرين بيتين ديم ذفال يكركيم اتيك الله اوذزان نكاكوش ادفيون dhe atë që Allahu e lën në devijim nuk ka kush e udhëzon. Paqja dhe bekimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert dhe mbi gjithë besimtarët që ecin rrugës së tyre deri ditën e kiametit. Pastaj të nderuar vëllezër, s'ka dyshim se të mlidhemi dhe të flasim për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është një privilegj dhe nderë shumë i madhë për ne e jo për atë. Na e nderojmë veten kur marim pjesë kësi tubime dhe tribuna ku flasim për madhërin dhe madhështin që ka patur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, madhëri dhe madhështi të cilën duhet të ketë sot dhe do të mbetet ajo dedit në kiametit. Të nderuar vëllezër besimtar, na jemi dëshmitar se sot folet me orë të tëra, bisedohet me ditë të plota, tregohen programe pas programe, shkruajnë gazetat ditë me radhë për njerëz të ndryshëm që ndikimi i tyre në historinë e njerëzimit ka qenë shumë më e vogël se ndikimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje flasin edhe i mbushin programet dhe faqet e tyre gazetat duke folur për njerëz që kanë patur ndikim negativ në historinë e njerëzimit. Mirë, po krejt kjo neve nuk na mërzit dhe nuk na brengos dhe nuk na lodh. Ajo që neve na brengos është se musliman shumë pak njihen me Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Musliman shumë pak e njohin personalitetin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kur flas për musliman, nuk e kam qëllimin vetëm për ju që jeni këtu, po flas për të gjithë ata që së pa ku vetës i thejnë musliman dhe kanë dëshirë me qenë pjesëtar të umetit islam. Andaj nëse ndalemi dhe i pyesim ata se çka din mbi jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se dituria e tyre mbi këtë personalitet është shumë e cekur, është shumë e vogël, është shumë do të thotë e thjesht, madje i mungojnë edhe informatat më elementare që duhet të dinë njeriu nga kultura e tij e përgjithshme. Këtë kjo të nderuar vëllezër, na shtin që neve të flasim javë pas jave, muaj pas muaj, edhe kur mos mërzitemi, edhe kur mos lodhemi duke folur për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Se flasim për të zgjedhurin Allahu xhaleshanuhu. Flasim për atë që Allahu e zgjodhi nga miliarda njerëz dhe e bëri udhëzuesin kryesor dhe përfundimtar të njerëzimit.
atë e bëri shkaktar ta sjell këtë mëshirë të madhe me të cilën mëshirë na jetojmë jetë lumtur këtë dunja dhe fitojmë xhenetin inshallah taala në ahiret. E bëri shkaktar këtë njeri që neve të nejmësën rregullat e islamit të cilët janë mirësi dhe bereqet për ne në këtë dunja dhe janë lumturi dhe gëzim dhe harej për ne në ahiret. Të nderuar vëllezër, a duhet na të ndalemi, a duhet na të ndalemi dhe të mos flasim për këtë burr që krejt të të mira që na sot i gëzojmë si besimtar vijnë nga shkaku i ekzistimit të këtij burri dhe krijimit të këtij burri nga Allahu xhalleshanhu. Andaj të nderuar vëllezër besimtar, për të folur për këtë burr, për të folur për këtë njeri, për të folur për këtë pejgamber, neve kurrë nuk duhet të mërzitemi, as nuk duhet të lodhemi, e as nuk duhet të kemi pretendë dhe dëmëri të marrim pjesë në këtë tubime, por me kusht që këto tubime ta shtojnë dijen tonë mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ta shtojnë dashurinë dhe mallëngjimin për këtë burr sallallahu alaihi wasallam. Aja të bëhen takime që vim dhe shkojmë dhe nga këtë të bim nuk marim asgjë tjetër për posë të pranis tonë në këto të bime. Andaj, porosia jonë kryesor është që pjesmarja në këto të bime tjetë të shtojmë dijen tonë bi Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam dhe të shtojmë dashurin dhe malëngjimin dhe pastaj pasimin e këti burit Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërrua vëzër dhe të flasim insha Allah u talën këtë takim në kohën e vogël që kemi në disponim për edukatën tonë dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kur të flasim për këtë pik, nuk duhet të arrejmë asë njëherë dhuntin e madhe që në ka dhonë Allahu Gjeleshanu që në ka bërë ummeti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe vazhdimisht duhet të themi elhamdulillah, الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الله جل وعلا زينك الدين أن أبوني أمتي محمد صلى الله عليه وسلم سمسكشين أذزيمي تي ذا رحمتي تي نا نقدت أذزوهشم عنداي نسنا يفرندرهم الله الله نايشتون تميرت سيكو سكا ثون القرآن وإن تعدوا نعمة الله ولئن شكرتم لأزيدنكم نسيو يفرندرون الله الله يوى u ashton. Pika e dytë është çfarë do bie kemi nga prania e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në mesin ton. S'ka dyshim se ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë shkaku i udhëzimit të njerëzimit përgjithësi, edhe udhëzimit ton si musliman shqiptar në veçanti. Pse? Sepse atë Allah e ka dërguar si myshdegji, lajmëtar, t'i bjerë lajmet e mira, po gjithashtu edhe t'i sjellë vërejtjet e tija. Thot Allahu në Kur'an në surën Al-Ahzab, ja ju në nëbiju inna arselnake shahiden wa mubashiren wa nadhira wa dajen ila Allahi wa sirajen munira, bi idhni wa sirajen munira. O pejgamber, ne ty të kemi dërguar dëshmitar për njerëzimin, të kemi dërguar myshdegji për ta, të kemi dërguar të atërhekesh vërejtjen atyreve, të kemi dërguar të thrasish në fejnë Allahut me lejnë ti, dhe kemi dërguar të jesh sirajën munira, një llamë që u andriqon rrugën atyre drejt Allahut dhe mëshirës e ti. Gjithashtu, Allahu Gjeleshanu e përshkuan se ardhja Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ka qenë nga brenga dhe kujdesi që ka për ne, edhe Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam e ka bërë të këtil që të brengosët dhe të kujdesit për ne me të madhe. Thot Allahu në surën e Tawbe 128, lekat gjakum rasulu min enfusikum, azizun alejhi ma anittum, harisun alejkum bil mu'minin, raufun rahim, ju ka ardhë juve për nga meri nga mesi juaj, është njeri si kurse ju, mire po të me qka dalohet për jush, azizun alejhi ma anittum, ati i vjen shumë vështir vuajtje që ju i vuani, harisun alejkum kujdeset për ju, bil mu'minin, raufun rahim, dhe është i mëshirshëm dhe i but për besimtarët. Allahu Akbar, shikoni se çfarë cilësi, shikoni se çka është tytësi për të ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si pejgamber dhe udhërfyesi jon, brenga që ka patur për vuajtjet tona, kujdesi që ka për ne, mëshira dhe butësia që ka për besimtarët, andaj nuk ka dilem se dhuntia dhe vlera e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për këtë umet është shumë e madhe. Ai aty i erdhi shpallja dhe ai shpallën e publikoi. Ai i këshilloj njerëzit përgjithësi dhe e plotësoj këtë din.
ai e plotësoj amanetin të cilin ja kishte dërguar Allahu Gjeleshanu. Andaj, në ditën e Arafatit, në ditën e haqit lam të mirës, në ditën e dhe hudben e Arafatit, për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ju drejtua 100,000 sahabeve që kishin ardhur në haqin lam të mirës, në takimin e fundit me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, duke u thanë, wa entum mes'ulune anni fema entum kailun, ju do të pyetni për mu, dhalë qëfar përgjigje keni me dhanë, kalu në shhedu enneke kad belekte, u edejte, u nasaht, në do të dëshmëjmë thanë sahabet, në do të dëshmëjmë se ti e ke quar në vend emanetin, e ke kumtuar fen dhe e ke plotësuar këshillën. Fa kale bi isba'i e sebabeti jërfau e lesema wa junkituha, atër e ngriti grishtin këtë gues në shil edhe e ulin në tokë duke thonë, Allahumme feshet, Allahumme feshet, o Zot, dëshmoje këtë laf që e thënë këtë njerëzit, o Zot, dëshmoje këtë laf dhe këtë fjalë që e thënë këtë njerëzit, do thot e plotësoj detyrën e vetë dhe u asharoj njerëzimit të gjitha gjërat për të cilat kishin nevoj në jetën e tyre kësaj bote, në jetën e tyre familjare, në administrimin e shtetit, në jetën e tyre politike, në ekonomin e tyre, në çdo gjë për të cilin kishin nevoj, dhe ajo që ishte më e rëndësishme, u tregoi rrugën e sigurt, e cila u jep garancë se kush ecë në këtë rrugë ka me arritë shpëtimi dhe mëshira e Allahut, ajo është xheneti i tij i begatshëm, ai është xheneti në të cilin Allahu ka përgatitur për robët e tij, atë që syri s'ka pa, veshë s'ka ndëgju, as zemra e tij s'ka mujt me fantazu. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, se kjo është dhuntia më e madhe që ka dhënë njerëzimit duke thënë, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله ذا ذنتي بسمتار كور درغوين غاميس يترفين غاميرين إتيلي والزانت آيات تأزوتت وپاسترانت شبيرتين منجل وزيمران وتروبين وامسانت الليبرين ذأورسين اعتام هارت إشين ندبيهم تشاط. Pa shikoni dhuntin e madhe që kemi në ardhen e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e mësojmë dinin, e mësojmë atë që se kemi ditur, e pastrojmë shpirtin dhe bëhemi me shpirt fisnik të pastër dhe të qiltër dhe fitojmë të mirat e kësaj bote, komoditetin, harmoninë, lumturinë dhe mirësitë e ahiretit. Të nderuar vëllezër besimtar, rëndësia e kësaj teme del në shesh kur kemi parasysh disa elemente. E para, jeta e muslimanit është ndërlidhur ngusht me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me përmendjen e tij gjatë ditës dhe gjatë natës. Andaj çdo çast i jetës së besimtarit lidhet ngusht me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, duke filluar nga ezani, duke filluar nga namazi, çdo kohë edhe çdo rast pa e përmend Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nuk mund të shkon dita e besimtarit. E dyta, fatkesisht, shumë njerëzi kanë sjellë neglizhente dhe të shkujdesur ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, andaj nuk dinë të kenë edukatë të mirëfillt me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E kjo vjen ose nga shkaku i ignorancës, ose nga shkaku i mangësisë që e kanë njerëzit. E treta, dalin shesh pastaj njerëz që mundohen me tregu respektin e tyre ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në forma të shpikura, në forma të bidateve, që si ka të reguar as Allahu në Kur'an e as Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam hadithet e tija, edhe bën fanatik, edhe bën ekstrem në dashurin e tyre, sa që fillojnë të atribojnë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam atributet e Zotit, se kinë se aje dingajbin dhe se kinë se shpirti ti shetit tash rotull tokës edhe ruzët tokësor e kështu më radh, gjithë të muhabet e linjën nga shkaku i mosdijes së mirëfillt mbi fen e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe mesela tjetër që është shkak për të folur mi këtë temë, se edukata ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është prej çështjeve të domosdoshme në jetën e besimtarëve në çdo kohë dhe në çdo vend. Asnjëherë muslimant nuk mundet të largojnë nga jeta e tyre njohurinë dhe edukimin ose edukatën e tyre ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ndalemi dhe flasim për edukatën ton ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Atë mund të ndajmë në tre forma ose në tre loje. Pjesa e parë, edukatës tonë dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka të bënë me edukatën e zemrës tonë dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.
E pjesë e dytë është edukata e gjuhës tonë dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe tretë është edukata e veprave tona ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në edukatën e zemrës hyn besimi në pejgamberllokun e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Zotën kjo është kusht i rëndësishëm i besimit, pa të njeriu edhe nuk mundet me qenë besimtar. Thot Allahu xhaleshan në Kur'an, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirin adhaban muhina wal ladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurur rahima. Pra mos besimtarët në Allahun dhe pejgamberët e tij doin të bëjnë dallim mes Allahut dhe pejgamberëve të tij dhe thënë një pjesë i besojmë edhe tjetrën e mohojmë. Dhe ata dojnë të bëjnë një kompromis mes kësaj dhe asaj. Ata janë mosbesimtarët e vërtet dhe atyreve u kemi përgatitur dënim poshtërsues, kurse ata që kanë besuar në Allah dhe pejgamberët e tij dhe nuk bëjnë dallim mes pejgamberëve, ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, atyreve Allah do t'i jap shpërblimin e tyre. Wa kana Allahu ghafuran rahima, e Allahu është falës edhe është i mëshirshëm. Andaj besimi në pejgamberllokun e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nën kupton, domethënë se e kemi obligim të domosdoshëm me besu në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me besim të paluhatshëm. E dyta, ta shprehim këtë besim me gjuhën tonë, dhe e treta, të veprojmë sipas asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke e mos e lënë pas dore dhe duke mos ja kthyer shpinën. Thot Shejhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, thot nuk mundet me qenë njeriu besimtar derisa nuk e pranon të gjithë atë që ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe vetëm kështu ka mundësi të plotësohet dëshmia jon la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Ai dëshmon se ai që dëshmon se Muhamedi është i dërguar i Allahu xhaleshanu, ai dëshmon se lajmet që i sjell Muhamedi janë të vërteta. E kjo është dëshmia e vërtetë mbi shpallën. Thot Ibn Taymiyyah pastaj, duhet ta dim me dituri të domosdoshme mbi fenë Allahut, se ndryshe ne nuk mundet të bëhemi musliman nëse nuk i besojmë asaj që ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Kur'an dhe atë që ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij. Andaj ulemat kanë thënë se besimi në pejgamberllokun e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është obligim i domosdoshëm, edhe në ten nuk ka dyshim. Edhe atë duke i cituar ajetet në vijim, amen rasulu bima unzile ilehi min rabbi wal mu'minun kullun amene billahi wa melaiketi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli, që është pjesë e amen rasulit që shumica prej neve din i besojmë, i besoj pejgamberi asaj që ka dërguar Zoti i ti, edhe besimtar të gjithë i besojnë Allahut, melaqeve, librave dhe pejgamberëve duke mos bëu dallim mes tyre. Dhe thot Allahu fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'malun khabir, besoni Allahut, pejgamberit dhe ditës që ka shpallur Allahu xhaleshanu. Dhe thot wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, dhe ai që nuk i beson Allahut dhe pejgamberit e tij, na i kemi bërë gati për kafirat xhehenemin. Hadithi Xhibrilit që tregon kushtet e imanit, gjithashtu e përmend besimin në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hadithi që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah." Jam urdhëruar me i luftu njerëzit përderisa nuk dëshmojnë se s'ka zot tjetër përveç Allahut, dhe nuk dëshmojnë se Muhamedi është i dërguari i Allahut xhaleshanu, e të falin namazin dhe të japin zekatin. Thot gjithashtu transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Walladhi nafsu Muhammadin bi yadi la yasma bi ahad min hadhihi al-ummati yahudiyyin wala nasraniyyin thumma yamutu wa lam yu'minu billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabi an-nar." Thot pasha atë që në dorën e tij është shpirti i Muhamedit, çdo njeri nga ky umet që ndëgjon ardhen time, qoftë yahudi apo krishter, dhe nuk i beson asaj që e kam sjellun, nëse vdes ka me hi në xhehenem dhe ka mu djek për gjithmonë në xhehenem. Nga këto ajete dhe hadithe që i përmendëm, marim mësime e para se jemi urdhëruar të besojmë në pejgamberllokun e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, Allahu atë që nuk i beson Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka emërtuar kafir. E treta, i është kërcënuar atij me dënim të përhershëm në xhehenem. E katërta,
i lufton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ata që nuk besojnë në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra këto janë format që e potencojnë elementin se e kemi domosdo me besu në pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kategorit e njerëzit drejtim me besimin dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kategoria e parë, edhe kryesore edhe rëndësishme është ajo kategoria e cila i beson pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me zemër edhe me trup, edhe mbrenda edhe jashtë, edhe mundohet të jeton si musliman. E dyta, i beson me trup mirë, por jo me zemrën e tij. Dhe e katërta, i cili i beson, e treta, i beson Muhamedit sallallahu alaihi wasallam mirë, po nuk ka shfaqur dhe nuk ka manifestuar asnjë vepër që e dëshmon këtë. Kategoria e parë është kategoria e besimtarëve. Kategoria e dytë është kategoria e munafikave. Kategoria e tretë, kanë thonë ulemat, nëse beson Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pas kësaj më njëherë vdes, është për muslimanëve të shpëtuar. Mirë, po nëse e thot se beson në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka ymër të gjatë, edhe nuk e dëshmon me asnjë vepër se është besimtar në fenë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai përfundon në zjarmin e xhehenemit waliyadhu billah. Cilat janë frytet nga besimi në pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Ato janë të shumta. Thot Allahu xhala shanu innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. بسمتار يان وتمتا që besojnë në Allahun dhe pejgamberin e tij, dhe kur janë në tubim për mbledhës me të, nuk e lënë mbledhjen dhe tubimin pa marrë leje nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prej fryteve të besimit në Muhamedit janë sallallahu alaihi wasallam se musliman duke besuar në Allahun dhe pejgamberin e tij bën më këmbës në rruzin tokësor dhe ata e marrin dominatën dhe pushtetin. Sikur se ka treguar Allahu në surën Nur, wa'adallahu dhina amanu minkum walladhina amanu minkum wa amilu salihat le yastakhlifanhum fil ardhi kama istakhlafa alladhina min qablihim. I ka premtuar Allahu besimtarëve që bëjnë vepra të mira se kam i bën më këmbës në rrugën tokësore. E dyta, mysh dhe ka për tën në dynjë dhe në ahiret. Sikur se thot Allahu në Kur'an, ala in awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ata, dhe më dhëmë miqët a Allahu, gjereshan nuk kanë frikë e asë mërzi, ata që kanë besuar në Allahun janë të devoqëm, për ta ka mëjgjën e dunja dhe ka mëjgjën e ahiret. Thot Imam Ibn Kathir, rahimullahu ta'ala, mëjgjët në dunja janë ardhët e mira, e mëjgjët e ahiret është gjeneti. Udhëzimi në rrugën e drejtë gjen nga besimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jeta e këndshme dhe shpërblimi i mirë, fitore në dunja dhe në ahiret, pranimi i veprave tona që bëjmë këtë dunja dhe hyrja në xhenet që është qëllimi jon final. Andaj, të nderuar vëllezër besimtar, kjo është detyra e parë ose edukata e parë e zemrës tonë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, dashuria ndaj këtij burri, ndaj këtij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Normalisht Allahu xhaleshanu e ka kushtuar shpëtim dashurin tonë ndaj Allahu xhaleshanu me pasimin e urës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke thonë: Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nëse ju e doni Allahun, pasoni mua që t'ju don Allahu xhaleshanu juve. Andaj ka thonë Hasan Basriu: Idda nasu mahabbat Allah faftalahum Allah bi hadhihi al-aya. Disa njerëz pretenduan se e donin Allahun e Allahu i sprovoi me këtë ajet, domethën kush e don Allahun, letes udhës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj gjithashtu, se i përket dashurisë dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është hadithi të cilë transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: la yu'minu ahadan hatta akunu ahabb ilayhi min walidihi wa waladi wan nas ajma'in. Askush për juve nuk ka mundësi me qenë besimtar i vërtet përderisa unë, do të thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk bëhem më i dashur te ai se prindërit e tij, se fëmijët e tij dhe se njerëzit në përgjithësi. Ulemat, duke sqaruar këtë hadith, kanë thonë: Në këtë hadith janë përmend tre lloj dashuria. E para, dashuri e nderimit që është ndaj prindërve. E dyta, dashuri e dëmshurisë që është ndaj fëmijëve. Dhe e treta, dashuri e afërsisë që është dashuria ndaj njerëzve. Sa i përket definicionit të dashurisë, Ibn Kaimi rahimullahu ta'ala, i cili e kon ekspert në këtë lëmi, e ka thonë një fjalë shumë interesant. Thot nuk mund ta definojmë dashurinë me ma shumë se fjala dashuri. Thot për kufizimet dhe definicionet për dashuri ja humbin kuptimin fjales dashuri. Thot nuk ka mundësi të përshkruhet dashuria me ma shumë se me thonë dashuri. Por njerëzit kur kanë folë për dashurin, kanë folë për shkaqet, për manifestimet,
për shenjat, për frytet dhe dhe më thonë për vendimet fetare të dashuris. Cëtë janë shenjat e dashuris ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam? Për tyre për shenjave është të japim për parësi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ma shumë se vetë vetës, si kur se të regon Allahu në Kur'an duke thonë وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْإِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ata që u vendosen në shtëpinë, domethënë Medinë dhe në shtëpinë e imanit, i dën ata që bëjnë hijrat tek ata dhe nuk gjen vështirësi për ta dhe japin përparësi atyreve, edhe pse këto gjëra kanë për këto gjëra kanë më shumë nevojë ata, dhe ai që e mbron veten nga kopracia, ai është i shpëtuar. E dyta, të urejmë atë që urejmë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, thotë Allahu në Kur'an, la te gjidu kaume një uminu në billahi wa leumil akhir, ju adune men hadë Allahu wa rasula, wa lau kana abaahum, au ebnaahum, au ikhwanahum, au ashiratahum, ula i ke ketëve fi kulubin iman, wa ajedahum bi ruhin min. Nuk mund është me gjithë një popull besimtar që beson në Allahun dhe ditën e mbram, me dasht atë që Allah armiqëson dhe pejgamberi i tij, edhe nëse janë babalart e tyre, edhe nëse janë evlat e tyre, edhe nëse janë vëllezërit e tyre, edhe nëse është fisi i tyre, këtyre burrave Allah u ka regjistruar imanin në zemrën e tyre dhe i ka ndihmuar me Xhibrilin. Për tyre është dashuria e asaj që e don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cilët janë frytet e dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na mundson shoqërimin e tij në xhenet. Transmeton Imam Muslimi sahihun e tij se Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ka thonë, duke qëndruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e takuam njëri. E ai njëri tha, kur ka mendoll kiameti, oj dërgumi Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha, çka ke bërë gati për kiametin? Ky njëri tha, vallahi s'kam bërë gati shumë namaz, shumë agjerime, shumë sadaka, por e du Allahin dhe pejgamberin e tij. Atër tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ente ma men ahbab, ti ke me qenë me atë që e don. Do të thonë ai që e don sinqerisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, le të bëhet gati me qenë shoqëruesi i tij në ditën e ahiretit me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dashuria ndaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mundson të shijojmë ëmbëlsinë e imanit. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thalatha men kunna fihi wajada bihin halawat al-iman, kush i ka tre komponente ka me shiu ëmbëlsinë e imanit, të don Allahun dhe pejgamberin dhe askën përveç tyre mos të don, sa i don këta, të don një njeri vetëm për Allah dhe të urejnë të kthehet në kufër ashtu sikur se urejnë muhet në xhehenem. Tjetra, dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sill shoqërimin e pejgamberëve, sidikin dhe shuhedave dhe salihinve në xhenet. Tregon Aisha radhiyallahu anha, thot një njeri, erdhi njëri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, o i dërguar i Allahut, ti po du më shumë se vetvetja ime, më shumë se fëmijët e mi. Kur jam në shtëpinë time i vetmuar, më kujtohesh ti, e nuk bëj sabër pa ardhmë të pa. Mirë po, kur kujtohet momenti që ti ke me vdek, edhe ke me shku në xhenet në majet e xhenetit, e unë kam me met shumë poshtë, kam frikë se s'kam me mujt me të pa. Atër Allahu Gjeleshanu e zbriti një myshde për këtë njeri, edhe për gjithë besimtarët pas ti duke thonë, wa man yuti illaha wa rasul, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihi minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'a wa salihin, wa hasuna ulaika rafika. Kush e respekton Allahin dhe pengamerin e ti, a i ka me qenë ma ta që Allahu ka dhonë begati, pi pengamerve, burave të vërtet, shahideve dhe burave të devoqëm. Pra, kjo që ka një myshë shumë e madhe për çdo besimtar, i cili e don me të vërtetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për fytyrën e dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është plotësimi i imanit. Nuk ka mundësi të plotësohet imani jon përderisa nuk e dëjmë me të vërtetë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetvetja jon, se familja jon, se prindërit dhe fëmijët e ton, se njerëzit në përgjithësi. Për rastet të muslimanëve të parë që e kanë dashur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka shumë. Një rast për rasteve të regohet se Omer radiallahu anhu kur ishte khalife, edhe i ndaj ke pasurin e muslimanve, muslimanve, Usame ibn Zejdit ja dha 3000 dirhem, kurse Abdullah ibn Omerit ja dha 2500 dirhem. I tha Abdullah ibn Omeri, o baba jem, pse mu po më jep 2500 dirhem e
Usame ibn Zejdit po jep 3000 dirhem. Tha o djali jem, tha Usamja dhe baba i ti ishin ma dashur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se on edhe ti. Anda atë që e ka dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka te unë më shumë përparësi edhe pse ti je djali jem. Të ndërua vëzër, ju e dini se Abdullah ibn Omeri o kon alim pi ulemave të mdhejt të sahabeve. E Omeri radiallahu ka qenë, mo e dini se kush ka qenë, mirë po shikoni se qëfar dashurie të madhe ka pas dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I ka dhënë përparësi asaj dashurisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ka shpreh dhe ka treguar për Usame ibn Zejd dhe ka thonë hibbu hibbi rasulillah, i dashur i të dashur të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka dashur Usamen dhe ka dashur Zejdin babën e tij radiallahu taala alaihim ajmain. Për raste të tjera, rasti i Enesit radiallahu anhu, i cili kishte shkuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një gosti, edhe kur e pa se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në sofrën dhe në drekën që kishte gostit ki një koqiri, e kishte mellak kungullmishin dhe për cilke tha pjasë e dite, edhe unë e kum fillu me dasht kungullmishin edhe pse më erë se kum hangër. Dhe më thonë është munduhe që edhe hajën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me pas mellak nga dashuria e madhe që ka pas ndajti. Gjithashtu tregojnë ulemat në librat e sirës se kur banorët e Mekës e murën Zejd ibn Dethne ibn me evra, i tha Ebu Sufjani ati, unë shilu ke billah ja Zejd, pash Zotin o Zejd, a nuk i qef që tash që ma shumë në këtë venin tanë me paskon Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem se sa ti mu vra. Tha Zejdi, wallahi ma uhibbu anna Muhammeden an fi mekanihi levi hua fi tu sibuhu shauketen wa i gjarisun fi ehli, wallahi unë nuk kam dëshirë që tash në vendin ku është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shpun një therë e unë me konë rahat në familjen time. Atëherë Ebu Sufjani tha, ma rëjtu nëse ahadan juhibbu ahadan ke hubbi ashabi Muhammedi Muhammeda, s'kam pa deri tash asë njëri që e den Muhamedin sikur se shokët e ti që e den Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Për edukatës tonë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është edukata e gojës. Andaj, ne si besimtar duhet të kemi kujdes se si shprehemi ndaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në kohën e kur ka qenë gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah i ka urdhëruar që ata ta urdhin zonin kur flasin me të dhe ka thonë, ja ju alladhina amanu la tarfau asfatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbita amalukum wa antum la tash'urun. O ju besimtar, mos e ngritni zanin kur flitni me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mos e ngritni zanin për mizanin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe mos e thirrni atë sikur se thirrni njëri tjetrin, përndryshe ju asgjësohen veprat dhe ju nuk e hetoni. Andaj thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala, kjo është një edukat me të cilën Allahu xhaleshanu i ka edukuar besimtarët që mos ta ngrisin zanin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, kjo edukat, edhe pse ka qenë e pranishme atëherë, edhe ne sot si besimtarë kemi obligim, që kur dëgjojnë hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mos ta ngrisin zanin tonë e të bëjmë zhurmë, por të ndëgjojmë hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me respekt edhe kujdes, sepse edhe hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë shpallje, kurse Allahu Kur'an ka thonë: "Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Kur lexohet Kur'ani, heshtni dhe ndëgjoni nëse doni të mëshironi. Tregon Ebu Bekri radiallahu anhu, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasha atë që ka qenë ka zbrit librin, wallahi thot më herët të forca si vllavi tem që i foli, mirë po pe a ditë që Allah të dha shpalljen, tash më këtë ndryshe unë sillem me ty. Gjithashtu transmeton Imam Buhariu nga Zubejri radiallahu anhu, i cili thot: "Fama kana Umaru yasma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'di hadhihi al-aya hatta yastafhimahu." Pejgamberi Umar radiallahu anhu pas këtij ajeti vazhdimisht do të thonë kishte kujdes të madh se si flet ke para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu xhaleshanu sahabeve që e kanë respektuar këtë urdhën ka thonë për ta: "Innal ladhina yaghudduna asfatahum inda Rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa law maghfiratun wa ajrun adhim." Ata që e ulin zonin kur janë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atyre dhe Allahu ka mbush zemrën me devotshmëri, atyre u takon falja dhe shpërblimi i madh.
Gjithashtu ulemat kanë thonë se për edukata se muslimanit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që mos ta ngrisin zonin xhamin e tij. Tregon Imam Buhariu se një ditë në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin ardhur dy emenas edhe po bërtitin xhamin e tij. E çoi Omerin njëri dhe tha shko bir mi ata dy veta këto. Edhe tha prej ka keni ardhur? Tha pi Jemeni, tha vallahi me pas kont Medinës ju kisha rreh. Pse? Pse keni ngrit zonin xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për edukatës ton gojore ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ta thrasim atë ashtu si ku se e meriton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj mos ta thrasim vetëm me emën, pa ja thon edhe fjala sallallahu alaihi wasallam apo alaihi salam apo alaihi salatu wasalam apo Allahumma salli ala Muhammedi wa ala ali Muhammedi deri në fund. Se kjo është edukat që du ta kemi na kur flasim për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Fatkeqësisht ka shumë raste kur besimtarët kur flasin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam flasin sikur se bën një shok të vetin me të cilët i ka rujt dhënë. Bile flasin sikur se bën njëri shumë të thjesht, duke mos pas as pak nderim mbi personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Fat Allahu në Kur'an, inna alladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharu la yaqilun. Ata që të thirin e të bërtasin të konti në odë tone, e të thirin për jash duke bërtit, ata nuk kuptojnë. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Me pas ba sabër ata derisa dalish ti te ata do të shkon më mirë për ta. Wallahu ghafurur rahim. Allah është falës dhe i mëshirshëm. Thojnë ulemat se shkaku i zbritjes së këtij ajeti ka qenë se Ekra ibn Habis ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi dhe ka thonë: "O Muhammed, dil na pa këtu." Ka bërtit. E Muhammed alaihi salam nuk i ka dhënë gjevap. Ka thonë pastaj: "O Muhammed, ku të lavdroj, unë di me lavdru shumë mirë. Po edhe ku të shaj shumë mirë." Atë zbriti Allah këtë ajet, tha ata që e thirin pejgamberin duke bërtit, ata domethënë janë njerëz që s'kan mend, janë njerëz të vrasht, janë njerëz pa edukat edhe pa kulturë. Thot Imam Ibn Taymi rahimahullahu ta'ala, prej obligime që kemi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ta thirim me shprehje të mira të bukura, sikur se ka thirrur Allahu në Kur'an për shembull, vazhdim asnjëherë Allahu në Kur'an se ka thirrur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me emrin e tij. Këtë pejgamber i ka thirrur me emrat e tij, i ka thonë ja Ibrahim, ja Ismail, ja Ademu, ja Nuh e kështu me radhë. Vetëm se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thirrur me pejgamber, ja ayyuhan nabi ose ja ayyuhar rasul ose ja ayyuhal muzammil. Ose, dhe më thonë, me format të ndryshme, duke mos e përmendur emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, prej edukatës tonë gojore është me dërgu salavate mbi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ulemat rreth salavateve kanë shumë mendime, krye këpot dy mendime kryesore, disa ka thonë që është mustahab, disa ka thonë që është vajib. Mendimi më i sakt është që është vajib me quhë salavate mbi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk është obligume për çdo herë. Por nëse e thuhet disa herë në jetën tonë ke lë obligimin tan, se Allahu xhashan ka thonë inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. O besi, o Allahu dhe Allahu dërgon salavat ose bekime mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, malaqët e tij luten për të, andaj ju edhe besimtarë dërgoni salavate mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Format e salavateve janë të shumta. Normalisht ajo që e kemi mësuar na, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, është prej formave të saktë dhe të vërteta, por edhe forma tjera që janë shtatë që ka përmendur Sheikh Albani rahimahullahu taala në librin e tij forma e namazit, edhe ato janë valide, edhe ato mund të thuhen. Çka fitojmë duke dërguar salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Njëra që e salavat mbi tej fill i fitojmë 10 mira, men salla alayhi salatan wahida sallallahu alaihi bi 10. Kushon njerë salavat mi me, Allahu që mbi të dhe tëre, i fshien dhe gjuna, si ku se ka ardhë në hadithit gjithashtu, si i fshien ati dhe gjuna, i ngritën dhe dëregje, pasta i falen këj gjunat, afrod me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ditën e kiametit, a i cili dërgon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë përmendet, shpëton nga kopracia, se një dit i ka bo test Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sahabe dhe ka thonë, e dini kush është kopraci? Ka thonë sahabët, Allah dhe pejgamberi ti e din. Ka thonë koprac është ai i cili kur përmendit emrin im nuk dërgon salavate mbi mua sallallahu alaihi wasallam. Ai që dërgon salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam hyn nga dyert e xhennetit. Gjithashtu me salavat e fiton shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe edukata e fundit, edukata veprore ose në veprën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është respekti dhe pasimi i tij
dhe shoqërimi me te. Respekti dhe pasimi ti, ka shumë ajete dhe hadithe që flasin për këtë. Thot Allahu Gjeleshan Kuran, ja ju ledhina amenu, ati u Allah, wa ati u Rasul, wa ul emri minkum, o ju besimtar, respektojnë Allah dhe pengamir e ti, dhe të partë e tuaj pe juve, fe in të nazatun fishejin, fe ruddu il Allahi vë Rasul, e nëse keni mos marveshën në një qeshtje, këthejani Allahu dhe pengamir e ti. Gjithashtu, Allahu Gjeleshan ka thonë në Kuran, wa ati u Allah, wa Rasul, e in kutu mu'minin, respektojnë Allah dhe pengamir e ti, nëse jeni besimtar, dhe ka thonë, ja e ledhina amnu e tiju Allah wa Rasulahu wa la te wallu anhu wa antum të smaun, o ju besimtar beson, respektojnë Allahun dhe pejgamberin e ti, dhe mos ja ktheni shpinën, kry i ndëgjoni porosit e tija. Dhe ka thonë, wa me juti rasule fekat e ta Allah, a që respektojnë pejgamberin e ka respektu edhe Allahun, subhanahu wa ta'ala. Ka dhe shumë elemente tjera që flasin për pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'ka dyshim se sahabët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ata që kanë praktikuar dhe më thonë më njëherë se kanë dëgju fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një rast për rasteve, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të regon se është haram me majt unazën nga ari, kërë ndëgjuan sahabët këtë hadith, më njëherë i gjytën unazën tyme që kishin nga ari, edhe nuk pritin të shkojnë në shtëpi, e të shkojnë të artari të ndrojnë atë ari, për e gjytën në balt edhe në dhe, për të respektu urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka dhe shumë raste tjera, rasti i Omerit radhiyallahu anhu me prekin e gurit, edhe rasti i Abdullah ibn Omerit që ka pasur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më duk që ka shumë raste që na i dimë dhe që kemi ndëgjuar që tregojnë gatishmërinë e sahabeve për të respektuar më të madhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dëshira për të shoqëruar me të është vepër mirë, pa ajo sot nuk mund të bëhet. Por shoqërimi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ndodh duke u shoqëruar me hadithet e tij, duke u shëqru me libra që i përmledhin hadithit e tija. Andaj fatkesisht sot në mesin e muslimanve nuk kemi njerëz që intereson me mësu përmendsh Kur'anin, e mës flasin për ata njerëz që kanë dëshirë me mësu përmendsh hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kush don me kon afër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, spaku le të mëson përmendsh sa më shumë hadithe për hadithet e vërteta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se atëherë ai është në shoqërinë edhe është afër me të. Normalisht se këtu ka dhe shumë bidate që janë përhapur, dhe më thonë, në mesin e muslimanve nga shkaku i përhapjes e ignorancës, edhe që të regojnë, dhe më thonë, rrugën e gabuar në pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bidate që ndodhin në muajin Rabiul Awal me ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, manifestime të ndryshme ku përdoret, domethënë përzierja e burrave dhe grave, përdorimi i instrumenteve muzikore, thënia e fjalëve që si takojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kështu me radhë. Gjithashtu prej bidateve që bëhen këtë rast, domethënë është edhe bidate që bëhen gjatë vizitës së xhamisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo vizitës së varrit të tij. Domethënë këto janë gabime dhe defekte që ndodhin fatkeqësisht nga mesi muslimanëve për shkak të ignorancës dhe mosdijes që kanë besimtarët mbi fen që ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka u pin njerëzit që nuk e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ose që nuk i afrohen, ose nuk kanë edukatë të duhur ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Humbin shumë ata se pikë pari vepra që nuk pranohet, e dyta bën shkaktar që me humbë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, çdo pejgamber fiton nga çdo vepër e mirë që e bën rrobat e tij. Andaj çdo besimtar që bën vepra të shpikura bidate, me të e pakson shpërblimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e dyta nuk fiton as ai asgjë vet. Andaj kjo është rreziku që e sjell me veti trajtimi i gabueshëm i edukatës tonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë me kaq do të mjaftohem, pasi që u të prova pak, duke lutur Allahun Gjeleshanu që ta mbjell dashurinë në zemrën tonë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta mbush zemrën tonë me dashuri të vërtetë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila dashuri do të manifestohet në jetën tonë të përditshme, në fjalë, në veprat, edhe në veprimet tona. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah e shpërbleft hoxhallart për këto fjalë fisnike. Vlazën këtu, do me thonë, tash do kalojmë në pjesën e pyetjeve. Kisha kërku nga ju, do me thonë, që të keni durim edhe pak, sa sigurisht ato shka kanë me vetë, kanë me prezentua dhe kanë me pritë përgjigjen pyetjet e tyre, na do mundohme disa prej tyre t'i përmledhim, sidomos ato shka kanë lidhje me pyetjet. Nga pyetjet e para është,
për hoxhën Ali Shaboni, a do të ndihmoj në ditën e gjykimit të ndërmjetësoj për neve dhe si do të na njohë ai neve në ditën e gjykimit. Ka për qëllim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra në lidhje me këtë pyetje, me të vërtetë duhet ligjërat në vetë, mirë po shkurt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndërmjetëson për besimtarët dhe mu për ata mëkatarët, siç ka thënë me një hadith. Ai do shefati i tij është i përgjithshëm për këtë besimtarët, edhe asnjë besimtar nuk do të hyjë përpos me shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhennet. Dhe ka thënë, pak ka anuar, domethënë ka si pikërisht ta të jep anë këtij shefatit. Ka thënë shefati jom el kemi li ahli kebair. Do të shefati im, dëmjetësimi im, ditën e gjykimit do të jetë për ata mëkatarët e mëdhej, që kanë bërë mëkate të mëdha. Mirë, po si do të njeh besimtarët në ditë gjikimit? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka marrë shembull, si do të dallon ai që ka kuaj dhe kali që ka shenjën e bardh në ballë, si e dallon në mesin e kuajve të tjerë, ashtu do t'i dalloj unë sahabët në ditën e gjikimit. Cili, dhe me thonë këtu ka edhe një pyetje, në t'i lexoj ma shumë, që cila ka qenë lufta e fundit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe a ka pas në çdo luftë melek që e ka ndihmuar ushtrinë muslimane, dhe është e vërtetë se në luftën e Bedrit ka pas 5000 melek? Po është edhe një pyetje për betejën e Uhudit, në cilin vit të Hijrit është zhvilluar lufta e Uhudit dhe cilët kanë qenë komandantët suprem të ushtrisë muslimane dhe sa ushtar kanë rrasë shahid dhe sa ushtar tjerë të ushtrisë jo muslimane kanë vdekur. Vëllazën, është një libër domethënë shumë i mirë për biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai libër quhet domethënë Nektari i Vulosur i Xhenetit. Botimin e parë ka bërë shtëpia Botuese Ulsi në vitin 1996. Prej atëherë ai libër shumë është ribotu, domethënë edhe është një prej librave më voluminos, cilin libër kishim preferuar që çdo musliman ta ketë si literaturë domosdoshme. Urdhënohet. Kjo përgjigje ishte më e mirë sa e që do ta them unë. Mirë, po është vërtet se melek kanë prezentuar në disa beteja që kanë zhvilluar besimtarët, por nuk jam i sigurt a thuan çdo betejë. Mirë, po është vërtet se 5000 melek kanë prezentuar në Bedër, a lufta e Uhudit ka ndodhur në vitin e 3, një vit pas Bedrit. Mirë, po një rast vetëm ta tregoj shpejt, por në Uhud e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam: "Ja Rasulullah, i kemi pa dy veta që të rinin pranë teje, luftonin bashkë me teje në Uhud. Nuk i kemi njoftë ato ftyra, si kemi pa më përpara." Thot, ka qenë Xhibrili dhe Mikaili alaihi wasallam. Këtu ka një kalabalëk pyetje për Mevludin. E para është, a janë të vërteta fjalët e Mevludit që përmenden? E dyta është, nëse mundet diçka rreth festimit të Mevludit, a është e preferueshme apo bidat? Edhe krejt pyetjet domethënë janë për Hoxhën Bekir Halimin, çka mendoni për Mevludin, në të cilin nuk përmban asgjë pos Kur'anit dhe për kujtim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Edhe a e kanë festuar ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sahabët? Dhe nëse po, në çfarë mënyrë, dhe është i vërtet hadithi se ata e kanë kënduar si poezi historinë e jetës së tij? Prej formave, do thotë, të devijuara të manifestimit të dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë edhe manifestimi i ditës së lindjes së tij. Është e vërtetë se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e kanë manifestuar ditëlindjen e tij. Nuk ka asnjë argument të vërtetë që ka bërë këtë vepër. Por gjithashtu, asnjë prej imamëve të mëdhej, duke filluar që nga Imam i Madh Abu Hanife rahimullahu taala, Imam Shafiui, Imam Ahmedi, Imam Maliku, nuk është treguar se në kohën e tyre është bërë manifestim i ditëlindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por kjo si dukuri është fat në shekullin e 7 nga Fatimitët, do thotë që kanë qenë një dinasti ose një qeverisje në Egjipt shiit, dhe kanë dashur nëpërmes këtyre manifestimeve të shpikura të largojnë njerëzit nga xhamia dhe takimet në xhami, e duke i bërë këto gjëra për të larguar nga zbatimi i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ande nuk ka argumente për një gjë të tillë. Manifestimi i dashurisë tonë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet të jetë respektimi i urdhave të tij, veprimi sipas asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse nëse tubohen njerëzit dhe lexojnë nga biografia e tij, për shembull libra që u përmend, libri që u përmend këtë rast
dhe mësojnë jetën e tij, kjo duhet të jetë dukuri e përditshme, jo vetëm në muajin që ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por për çdo ditë në shtëpinë tonë na duhet të mësojmë fëmijët e tonë, duhet të mësojmë gratë tona, vajzat tona, anëtarët e familjes, të gjithë ata të ulemi spaku një ditë mjaft, a dy ditë mjaft, apo dy javë një herë, edhe të lexojmë nga biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të mësojmë nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se këndimi me vludin në këtë formë, sikur se bëhet të ne, domethënë e këndon ai që e këndon me vludin, edhe presa shumë pak gjë mirë të vesh, plus asaj ka edhe disa pjesë me vludit që janë tekste të cilat nuk janë të sakta sipas domethënë burimeve të vërtetë islame. Për këtë musliman kanë nevojë që me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam jet i pranishëm në shtëpiat e tyre përditë, duke fal namazin sikur se ka fal ai, duke e bërë dhikrin sikur se ka bërë ai, duke respektuar prindërit sikur se na ka mësuar ai, duke dashur njëri tjetrin sikur se na ka mësuar ai, duke zbatuar të gjitha urdhrat edhe udhëzimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Manifestim edhe ceremoni më të madhe se sa zbatimi i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka. Andaj këto forma të tjera janë dalë nga kjo rrugë e madhe dhe e gjerë, të cilën e ka lënë pas neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë e shoh të arsyeshme se lidhje me këtë mevludin duhet edhe diçka një sqarim shumë të shkurt. Na shpesh herë debatojmë dhe është një dilem gjatë kohë që flitet a ban bëhet mevlud as ban. Absolutikisht nuk ban. Edhe logikisht dhe të argumentoj. Ne në fejnë islame, e cila ka zbritur prej Allah subhanahu ta'ala dhe këtuj, prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe u ka kumtuar njerëzimit. Edhe në fejnë islame çdo send që duhet bëhet, duhet të mbështetet në argument, qoftë prej Kur'anit apo prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë vetëm do të kisha më parashtruar një pyetje. Nëse del një njeri edhe don ta ndërton një shtëpi aty në rrugë, në mes të rrugës. Edhe më një herë kishin më ardhur dhe kishin më pyet, pse ban këtu shtëpi? Thot, pse mos të bëj? Thot, më një herë do ta pyesin a ki dokument për këtë shtëpi. Ai do thot, unë thot i kam blerë në pllacin më të shtrenjtë, materialin më të mirë, më të bukur për ta bërë. Pse mos më bëj këtë shtëpi? Ai argumenton me material. A do të jetë kjo arsye për ta bërë shtëpinë ai aty? Asnjëherë kur. Kërkojnë dokumentin. Edhe na për Islam, për të bërë një punë në Islam, sidomos nderin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kërkojmë argument, kërkojmë dokument për ta bërë këtë punë. Pastaj edhe në këtë manifestim bëhet një mëkat që vallahi shumë e zemëron Allahun subhanahu teala. Është një çast në mevlut shumë mirë dini, që kur përmendet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ngritën në këmbë, lidhen si namaz dhe kthehen ka kibla. Kthimi ka kibla prej shartëve të namazit. E nëse kthehesh ka kibla, edhe ata pretendojnë se ka kalon thot pejgamberi dhe na kthehemi si nder për atë, mi bë tazim ta madhërojmë thënë. Mi bë nder dikuj tjetër në shenjë ndere, mund ngrit dhe mund kthi ka kibla, është shirk. Një prej mëkateve që nëse vdes ti atë mëkat s'ta fal Allahu kur. Kthimi ka kibla bëhet vetëm namaz, vetëm për Allahun azza wa xal. Kemi pyetje të ndryshme, domethënë pse i dërguari i Allahut, Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është quajtur edhe pejgamberi i pendimit në biu Teube. Pse nuk reflektohen në përditshmërinë dhe jetën e muslimanëve sjellje dhe virtytet e larta të Muhamedit alayhis salam? Edhe si e komentoni rastin e fundit të fyerjes së pejgamberit alayhis salam nga një pop në Suedi dhe si të reagojmë në raste të tilla për Bekir efendi Alimin? Domethënë para është Nebiu Teube, s'ka dyshim se ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është domethënë hapja e derës së pendimit. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar në shumë hadithe se dera e pendimit individualisht është hapur derisa të vjen shpirti i njeriut nga gargalla, dhe kolektivisht është e hapur dera e pendimit derisa nuk del dielli nga perëndimi. Edhe është fakt se ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për krejt njerëzit, për besimtar dhe mos besimtar. Shikoni, e potencoj ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për besimtar dhe jo besimtar. Andaj Allahu xhaleshanuhu në kohën e pejgamberëve tjerë i ka dënuar mosbesimtarët. E marrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka dënim do kolektiv të popujve. Për këtë e ka lënë për në ahiret. Andaj ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është hapje derës së pendimit që e ka zgjat deri në kiamet kolektivisht dhe gjithashtu është mëshirë edhe për mosbesimtarët ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se për këtë realitetit ton dhe mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, normalisht për atë edhe është kjo tribunë që ne ta
ta intensifikojmë dhe më thonë dëshirën tonë për të mësu personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe e dyta që të mundohemi këtë ta implementojmë në jetën tonë të përditshme. Se dija është origjina e çdo gjëje. Aq sa dim edhe aq veprojmë. Normalisht ka raste kur na dim nuk veprojmë, atëherë mungon edukimi jon. Mirë po nëse na e shtojmë diturinë në mesin tonë, inshallah atëherë në mënyrë automatike ka mundësu edhe zbatimi dhe veprimi sipas asaj që na ka thuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se për këtë rastit të këtij priftit i cili ka ka akuzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për pedofili, kjo nuk është akuzë para, shumë herë domethënë priftrit e egër dhe do të thotë pa drejtë dhe zullumqar kanë akuzuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vitin e kaluar kisht ish domethënë akuzat që ja bën në Amerikë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka sjell fetë luftës dhe të gjaku dhe ka qenë gjakpirës dhe gjakderës. Këto i kanë bën në vazhdimsi domethënë misionarët krishterë kur janë munduar të sulmojnë muslimanët i kanë prekur në dy elementet më të ndershme, më të dashura, më të shenjta të muslimanëve. Kanë prek Kur'anin dhe kanë prek Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe janë munduar me këto, domethënë, sulme që ja kanë bërë Kur'anit edhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të adopsojnë besimin e muslimanëve në këto dy komponente. Edhe normalisht që kjo s'ka arrit, s'është arrit ky qëllim përkundazi, është bue kundër të muslimanët ashtu edhe më shumë respekt dhe dashuri për Kur'anin dhe respekt dhe dashuri për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtë rast muslimanët e kanë obligim. Për shembull, ata muslimanë që janë në Suedi, sikurse ka qenë rasti, e kanë obligim domethënë të ngrihen padi penale kundër këtij njeriu që ka akuzuar domethënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, e kanë obligim të mbajnë kampanjë për ta njoftuar popullin e Suedisë me personalitetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të tregojnë veçoritë që i ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa këto janë disa obligime që kanë ata, kurse na të lutemi domethënë që Allahu të hakmire ndaj atyre që i bëjnë zullum personalitetit të madh sikurse është personaliteti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tash do me thonë, janë edhe disa pyetje, cilët nuk kishmi dashur me lënë pa u përgjigjë, por nuk kanë lidhje me shumë me temën e sonte. Por ashtë do me thonë, kam dëshirë të mbulohem, por buri nuk më lejon. E dyta pyetja është një letër, do me thonë, për 5-6 pyetjeve. Edhe, a mundët më falë kazaj kinia, është haram me i heg vetlat. A lejohet që muslimoni të pinko akollën, a është haram me hecë pa izën të burit, edhe gruja me mbules nëse është e shminkume, a lejohet që t'i folë burit të huaj. Kam dëshirë të mbulohem, muslimaneja, e cila donë Allahun dhe pejgamberin e ti, duhet të mundohet të zbaton obligime që i ka nga Zoti. E pre obligime që i ka është të mbulohet. Sikur ka në surën Nur, Allahu Xhaleshani ka urdhëruar besimtarët që ta hedhin, do thot shamin apo vellin mbi kokat e tyre dhe supet e tyre dhe mos shifet asgjë prej tyre përpos asaj që shifet. Andaj muslimani ka obligim të mbulohet. Burri nëse nuk dakordohet të mbulohet gruaja, atëherë fatkesisht mungon besimi në Allahu Xhaleshani dhe në shtrimi urdhave të Allahut. E dyta është dejus, ajo që në gjuhën arabi i thu dejut, ose gjuhën tonë dejus. Kush është dejus? Ka ardhë në ditët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili dëshiron që gratë e veta të shef dhe më thënë punë të pahishme. E me dojë gruja lakurish, e pa mbuluar si duhet, edhe buri dhe më thënë nësë është razisi, gruja ti me dojë e pa mbuluar si duhet, është dejus. Pse se del dhe më thënë jashtë e pa mbuluar dhe tërhek shikimin e tjerve dhe normalisht ka këthonë për të bërë mëkat vetë e për të bërë mëkat tjerë. Andaj, besimtare në këtë rast duhet mundohet të binë burin e vetë, që këtë e bënë për të kënaqur Allahu Xhaleshan dhe duhet të insiston, duke i futur në këtë problematike dhe kontest edhe familjen e vetë, apo familjen e burit, apo ndë një hoqë i cili ka mundësi me ndërhy për me zgjedhë këtë problem, që spaku dhe më thonë, të arrijë deri te një zgjidhje e përshtatshme që edhe gruaja të mbulohet, por edhe mos dalë nga buri, se buri insiston, mos më mbulu gruaja, atëherë gruaja do të më kërkuë ndamje për këtë burr, i cili nuk do të më respektojë fen Allahut subhanahu wa taala. Pyetja tjera, i kindia kaza nuk falë, do të më falë në kohë, namazi nëse e lën me qëllim, me vetdije, ndëgjon ezanin, ki kohë, nuk falësh, i ka lën kohë, duhesh të bësh tobe dhe të ish në islam përsëri, se lënia e namazit është për gjunave të mëdha, e cila e rrezikon imanin e besimtarit, në këtë rast nuk ka kurrë far kazaje. Haram është mi hek vjetlat mi hek edhe mi i holduar është haram, lanë Allahu namise wal mutanammise, i malkoftë Allahu ato gra që shkullin kimet e huja dhe që u shkullin kimet aty, dhe më thonë, ulemat ka thonë që shkullja e kimeve që janë
haram edhe është mallkim prej Allahut subhanahu wa taala. A lejohet muslimani me pi Coca-Cola? Nuk prish punës e pi Coca-Cola. Është haram me hec pajis të burit. Gruaja e ndershme devotshme kërkon izin nga buri, nëse buri nuk i ka dhënë izin leje të përgjeshme, nëse buri ka dhënë leje të përgjeshme për mbrenda qytetit të mosfalefisit, nuk ka problem me dal. Nëse si ka dhënë leje të përgjeshme atë për çdo rast duhet me vet burin e vet dhe pa izin e saj atij nuk duhet me dal. Është gruaja me mbulesë e shminkuar, gjithashtu gruaja nuk duhet me dal e shminkuar, edhe pse është embuluar, sepse shminka dhe makiazhi është stolisja e besimtarja, është obliguar të mbulon stolin e saj dhe zbukurin e saj. Andaj edhe është bo obligim të mbulohet, pse se me mbules i mbulon bukurit dhe stolit. Gjithashtu, edhe makiazhi nuk duhet të vëndon e të dhe më thonë me makiazh jashtë. Po. A është haram të hami apo ushqimi me ushqimi cili nuk është i therur me bismillah, apo i punuar me bismillah, edhe në qovë se një mall toptan apo me shumicë e shesim 60 euro, e një nga një e shesim 70 euro, është kjo një farloj kamate, ose nëse me të prit me mashtrejnët e me pare ndorë e shesim malin. Saj përket për kafshet që janë të therur apo bismillah, lejohet të hahet mishit i tyre mirë po me kusht që të bëhet bismillah kur të hahenat. Mirë po, sa i përket ati malit, më thanë, nëse është të pëtan shitet më lirë, e një nga një, dhe më thanë, me qmim tjetër, une sa e di se ka disa hadithe që aludojnë në kësi farë raste, që një artikulli mës të bëhen dy qmime. Edhe Sheikh Albani në kësi raste ka trajtuar si kamat. Për dietar tjerë kam dëgju se, më thanë, kanë bë tolerancë në kësi farë raste, e vërtetë vallahu, vallahu alem. Nëse ka diçka Hoxh Bekiri. Dallimi, do më thonë, mes shqitjes toptanëve një nga një, nëse nuk ka këtu në këtë rast, për shemë, se janë dyshit bjerën ndara njëra me tjetërën, e ki toptanin 60 euro për shemë, dhe ki e një nga një, dhe thotë mashtrin, nuk prishpu nëse janë dyshit bjerën ndara njëra me tjetërës. Dy marrëveshje për shëndetin ndarës njëra për tjetrës, andaj se kush e ka hadith me mbabe atin fi bayatin wahide fa law arkus mawriba, kush bën dy marrëveshje të shëndetës me një marrëveshje, do për një mexhlis të marrëveshjes për shëndetë i bën dy çmimet, atëherë mundet me hinë në kamat, përndryshe jo. Nëse është dy shëndetë ndryshme, domethënë i ki do oferta ndryshme atij zgjedhje për tyre, këtë rast nuk bish pun, sidomos kur shumica ulemave bashkëkor domethënë thënë se në këtë rast, domethënë shitblerja me kiste pa futjen e kamatës me dallim të çmimit nuk prish punë, është shitblerja të lejuar. Mendoj kjo sa për informim. Unë për veti personalisht deri para një kohe të shkurt kam menduar se shitblerja me kiste me dallim të çmimit pa kamat është kamat, por në kohën e fundit duke i analizuar argumentet e tjera kam anë përfundim se shitblerja me kiste me dallim të çmimit pa kamat, se këtu ka dallim të çmimit edhe ka kamat. Pa kamat inshallah tëra nuk prish punë. Edhe një pyetje për rreth kamatës, a lejohet me marr kamatën prej bankës dhe me ja u shpërndar të varfërve, bëhet fjalë për shumë pare apo me mbajt për vete nëse kam nevojë? Parën e kamatës nuk ban asesi besimtari me përdor, mirë po më mirë se me lan shkaut është mirë me marr, por jo me dhe fukara, se pasuria haram nuk ban asti me përdor as fukaraja, se pasuria haram është shkaktare për të djegë në zjarmin e gjenemit dhe për të penguar pranimi duas. Kurse atë mundesh me përdor për interes publik, dhe më thonë udh, qeshme, ambulancë, gjërat që shumë njerëz i filojnë për asë, jo vetëm një individ. Kurse me përdor personisht për një individ, nuk ban, dhe më thonë kjo është fetvaja këtë ulemave, që dhejnë pasurinë haramit, nuk ban asësi me përdor dikush personisht për vetja, apo për dikant tjetër. Edhe për fund, dhe më thonë, sa pejgamber do t'jenë të rënshëm, 30 apo ma shumë dhe sa ka ndalë deri tash, edhe nëse ka mundësi një porosi për maturantët. Sa e di unë është një hadith, jo për pejgamber, por për të gjallë. Njerëzi që do të shtiren si lajmëtarë me pejgamber, mi posakt nuk më kujtohet hadithi se sa është. 30, do më thonë, 30. Ulemat kanë përmenë raset të ndryshme kur janë pareqit, do më dhe si kurse Muselib ibn Kedhab, apo raset e tjera që i kanë pretendu se janë pejgamber. Sa për tyve kanë dalë, nuk e di, Allahu e din, edhe a janë plotsu, kejta nuk janë plotsu. Se për këtë porosis për maturantët, pasi që
jemi dhe më thonë në pragun e përfundimit të vitit shkollës, si dhe mos për maturantët, ne kishmi porosit e pa të kemë frikën Allahut kudo që janë, itë të kila hajithu ma kund, wa ati bi isejet e në hasen e të mha, wa khali kin nasi bi khuru kin hasen, ke frikë Allahut kudo që je, të keqen pasoj me një të mirë dhe sjellu me njerëzit në sjellë të mirë, interesohu për të vazhdu studimet, e asësi mos u bon dembel me lanë vazhdimin e studimeve në fakultet, e dytë, e treta, pajisu me edukat dhe jep shembull si një maturanti i cili nuk i dalin mend kërëso shkollën për mushet me mend ma shumë, e ka dhe ta iki harameve, manifestime, kuban, me përzirje të gjinive, me valzime dhe përdurimin alkoholit, bëhu modest dhe i sjellshëm, edhe e gjashta shfrytëzoi kohën që i kinë disponim për t'i thirrë njerëzit në fenë Allahu, si të mos kolegë ose nxënës tjerë që i kinë në shkollën tonë, në klasën tonë, apo ata që ti i njef. Edhe pyetja e fundit është, do me thonë, cili është më afër për 4 imamve, më i reptin sunnet, Ebu Hanife, kjo si këfiz, do me thonë, Ebu Hanife, Shafi, Malik, apo Hanbeli, për Hoxh Bekirin. Të gjithë ulemat, 4 imamat kanë qenë Aimmetul Alam, ulema, imama, kolos, të mdhej, gjigant, vigana, që kanë lanë trashgëmin e tyre të madhe në kontributin dhe kontributin që kanë dhënë për të përha për fenë Allahu Subhanahu wa Taala. Fakt është, dikush për time ka qenë muadith, e dikush ka qenë, dhe më thonë, feki edhe muadith, për shemë, me ma pak dhe më thonë hadithet, mi për gjithë kanë qenë ulemat sunetit, edhe të gjithë janë munduar rëpsisht me pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, normalisht, në mungesë të haditheve, njëri bën një shtjat dhe jep mendimin e vetë. Mirë po, edhe imam Ebu Hanife, rahimullahu ta'ala, kur i kanë ardhë argumentet dhe hadithet, e kalon mendimin e vetë dhe ka marrë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e mos flasin për ulemat dhe imamat të tjerë. Domethënë me këtë mbarojnë pyetjet, kanë mbetë vetëm dy letra, domethënë këto si pyetje janë pak si paqarta ashtu, mos e kemi mundësi me i drejtu, domethënë se si ka kon pyetje saktë të tjera. Atëherë na e kishme përfunduar me kaç, duke falëndëruar Allahin subhanahu ve teala që na mundsoi këtu të bëmin këtë mexhlis, në këtë mexhlis të hajrit, duke i falimderu këta ata që kanë kontribuar, domethënë edhe materialisht edhe në aspektin organizativ për organizimin e kësaj tribune, dhe duke lut Allahin subhanahu wa taala që të shpërblejë ato juve që keni prezantuar këtë mexhlis edhe xhallar që kanë nderuar me pjesëmarrjen edhe fjalimet e tyre. Ne kishim përfunduar me çiket letrën e fundit e këtu thotë se pasi që tha se tek efendi Ismaili duhet me dërgu vetëm lexim, mundësisht lexohet fillimi i surës Tobe. Na domethën nuk tham se te efendi Ismaili domethën duhet me dërgu vetëm lexim, ai është hoç domethën si edhe na tjerë të xhallar që u mundu me fol edhe me tregu. Ajo shka, a i ka një nimet për Allahu subhanahu wa taala, është zoni heshëm, inshallah Allah e rrun për mësishit hasedit, kibrit edhe rias, edhe inshallah në mundëson këto. بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. الله يشكر ليفت سبحانك اللهم وبحمدك. Allah e shpërbleft për prezencën e inshallah lusim Allah subhanahu wa ta'ala që këtë bashkomi në gjennet si umet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. وأنا الشهاب إذا بدا ستراني